se të gjejnë, aty ku nuk e mendon kur se mund të gjejnë, aty të sulmojnë. Do bashkuash një rast që ke thënë si dreqi tani po merret me këtë. Po, kam hedhur një video që jep ja gjyshes bull. Po. Dhe ajo ka thyer jo Instagramin, jo TikTokun, po çdo faqe të mundshme shqiptare, edhe turke, edhe rumune, u bë shumë virale. U më falash pak, se e ka shumë qejf. Po njerëzit mendojnë se duan ata më shumë gjyshen time se sa unë dhe nisën jo ti do të të vdesi gjyshja, jo pse e ke shtrajton gjyshen. Kur u kalon nga ofendimi në mallkim, edhe kur të prekin dhe familjen ose kështu ti detyrimisht do e përjetosh keq dhe do mërzitesh. Tani Albatros e thot ti e imazh publik, priti këto reagime. Po kujti dha të drejtë ai të më thot mua të vdesi. Të vdes, ose gjëra pa lidhje, kupton, si s'ka askush të drejt, kushdo që ti e shti, zoti ta dha jetën, zoti ta merr, se po e bëj shumë të prekshme.